shoku i tij, i cili e ndihmoi për të fshehur trupin e pajet brenda një pusi në Shën Ablash. Lidhemi tani me kolegen Klodiana Agjiaj për zhvillimet në seancën gjyqësore. Klodi, përshëndetje. Përshëndetje. Vetëm pak minuta më parë, gjykata e Durrësit ka dhënë masën e arrestit në Burg për djalin e Enver Ballës, si autor të vrasjes së babait të tij, datën 13 gusht, dhe bashkëpunëtorit të tij, Edison Braja, 25 vjeç. Me kokën ulur janë paraqitur në gjykatë Enver Balla. Shohim dhe pamjet. Po. Pas ngjarjes së rëndë që ka ndodhur në 13 gusht në Shën Ablash të Durrësit, ku sipas hetimeve të deritanishme, Esmeralt Balla, 30 vjeçar, vrau me armë zjarri babain e tij Enver Ballën, 62 vjeç. Në seancën e vlerësimit të masës sigurisë, Esmeralt Balla nuk tha asnjë gjë përpara trupit gjykues, përpara gjykatës së Trexhe Bekteshi, i cili e pyeti disa herë, por vetëm në fund u shpreh i penduar, duke thënë se nuk ka mbështim pas nga ajo çfarë ka ndodhur. Ndërkohë që avokatja e tij tha se vrasja është kryer në kushtet e tronditjes së thellë psiqike. Prokurori Pali Deçolli ka shpjeguar se në bazë të deklarimeve të Esmeralt Ballës dhe Edison Brahaj, i punësuar në stanin e viktimës dhe të autorit, ngjarja ka ndodhur fillimisht në furgonin e familjes, i cili shërbente për shpërndarjen e qumështit, ku viktima 62 vjeçar është konfliktuar me djalin e tij Esmeralt Ballën. Ka nisur një debat babe bir për lekët që mungonin, një vlerë rreth 75 milion lekë, për të cilët Esmeralt Balla kishte kontaktuar një firmë ndërtimi për ndërtimin e një banese. Fillimisht janë zënë me grushta, pastaj Esmeraldi qelloi një herë me pistolet, ai ra në tokë, dhe pastaj qelloi edhe një herë tjetër. Më pas viktima ka patur dy plumba pra? Viktima ka patur dy plumba sipas ekspertizës mjekologjore, i qelluar nga djali i tij, 30 vjeçar. Më pas ka qenë djali i tij së bashku me shokun e tij që kanë bërë transportimin e trupit nga vendi, nga Ara, aty ku ka ndodhur ngjarja, drejt pusit ku e hodhën dhe qëndroi për gati 20 ditë, ku e gjeti edhe policia pak ditë më parë. Ndërkohë që prokuroria tha se çdo gjë është dokumentuar për këtë ngjarje të rëndë. Nga ana tjetër, avokati Edison Brahës thotë se ai është detyruar me dhunë nga policia që të pranojë bashkëpunimin në këtë ngjarje. Por vetë i arrestuar është kontradiktor në ato çfarë ka deklaruar përpara trupit gjykues dhe përpara gjykatës ditën e sotme. Klodi, për të sqaruar diçka. Bashkëpunëtori i Esmeralt Ballës, Edison Brahaj, ka shkuar më pas në vendin e ngjarjes apo ka qenë aty kur ka ndodhur vrasja? Ai thotë që ka qenë aty. Në fakt, kjo është edhe kontradikta e dëshmive të tij. Ai ka dhënë disa dëshmi kontradiktore. Njëherë ka përmendur në përgjimet ambientale se ka qenë i pranishëm në momentin e vrasjes. Më pas thotë se më ka kontaktuar dhe një ditë pasi ka ndodhur vrasja, kemi transportuar trupin nga Ara, pikërisht nga Gëmushat, ku e kishte hedhur djali i tij drejt pusit të Serbës. Dhe ndërkohë më pas thotë që ka qenë policia ajo e cila e ka detyruar që të pranoj krimin kur ai nuk ka qenë pjesëmarrës. Megjithatë, është vërtetuar nga ana e policisë në bazë të hetimeve të kryera prej 3 javësh, duke marrë përgjimet e telefonatave midis 30 vjeçarit dhe 25 vjeçarit, duke kryer përgjime ambientale se 25 vjeçari është bashkëpunëtor në krimin e vrasjes 62 vjeçarit Enver Balla ditën datën 13 gusht 2024. Për të dy gjykata, pasi i dëgjoi, ka vendosur masën e sigurisë arrest me burg dhe armbajtje pa leje. Është qartë. Mirë, Klodi, faleminderit për gjitha informacionet që ndave me ne. Faleminderit juve. Vjoj me tjera informacionet.